Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. E rëndë, gjendet e vdekur një grua në Elbasan. Një ngjarje tragjike ka ndodhur në Elbasan. Mësohet se sot në orët e para të mëngjesit është gjetur e pajetë në shtëpi shtetasja me iniciale LM, 78 vjeçe. E ndjera jeton të vetëm dhe nuk ishte shenja dhune në trupin e pajetë. Policia Elbasan, informacion paraprak. Më datë 14/7/2022, rreth orës 10:40, në lagjen Kongresi Elbasan, është gjetur pajetë në banesën e saj shtetasja LM, 78 vjeçe, e cila jetonte e vetme. Nga kqyrja paraprake nuk janë konstatuar shenja dhune, dyshohet se vdekja ka ardhur për shkaqe natyrale. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.